A lejohën në islam ekskursionet. Kjo është pyetje e çuditshme, por ne do t'i përgjigjemi, s'ka asnjë lloj problemi. Çdo thotë ekskursion njërë në gjuhën shqipe. Njerëzit dalin për të bërë një piknik. Ne kemi një rregull në fen ton, vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, ju duhet keni parasysh që kjo fe është e ngritur mbi disa baza. Dhe një prej bazave më të rëndësishme të kësaj feje është origjina në adhurim është që thuash është haram. Origjina në adhurim është ndalesa derisa të vijë argumenti që e lejon. Fiksoj këtë rregull. Origjina në adhurim është ndalesa derisa të vijë argumenti që të hap derën dhe ta lejon. Origjina në veprimet njerëzore është lejesa derisa të vijë argumenti që e ndalon. Është rregull kjo punë, o vëllezër. A ka argument? Kjo pyetje është sikur më thon, a ka argument se lejohet me fol me mikrofon? Kjo pyetje është njësoj sikur më thon, a ka argument se lejohet me ul në karrige? Kjo pyetje është njësoj sikur më thon, a ka argument se lejohet me ul në tavolinë? Kjo pyetje është njësoj sikur më thon, a ka argument që lejohet me hyrje në avion? Tani do të gjejmë argument për gjitha këto ne? Sa duhet të ishte Kurani nëse ne do të gjejmë patjetër argument për gjonat e jetës në Kur'an ose në Sunet? Atëherë pyetja e saktë kush do të ishte? Pyetja e saktë do të ishte ose kjo pyetje domethën do të ishte më e drejta që mos trajtohej sepse futet në atë që quhet veprimet njerëzore. Dhe origjina në veprimet njerëzore është lejohet, është halal. A nëse dikush na sjell një argument, ka thonë Zoti, mos dilni në ekskursion. Nëse dikush na sjell argument, ka thonë pejgamberi s'duhet me dalë në ekskursion. A, do të thoshim, po, ky veprim njerëzor është ndaluar me argument dhe themi, veprimi njerëzor bie, s'na duhet, s'na intereson. E qartë o vëllezër? Ky që e ka bë pyetjen në kuptoj, ai ka drejt. Sepse ka prej aty në njerëzve të paditur që lomotisin nëpër internete dhe thonë se dalja në ekskursion është bidat. Se ka bë pejgamberi a.s. me sahabet. Fatkesi e madhe për Zotin, fatkesi e madhe, fatkesi e madhe për Zotin. Edhe më e forta është, kur për këtë fjalë të gjenë një fetva, ka thonë filan dietar që kjo është bidat. Po mirë, ne do të hedhim poshtë parimet e fesë për një fetva, x apo y? Fetvat e dietarve nuk janë kontrolorët e fesë. Kontrollorët e fesë janë argumentat. Fetvat e dietarëve peshohen në bazë të argumentave që paraqesin. Na është bërë x sheikh, sikur me qenë pejgamberi sa asene. Absolutisht, e ka thonë, prit më vla, prit. E ka thonë, si e ka thonë, si është bërë pytja, ky sheikhu jeton, apo si jeton, ja, ta japëm të një pyetje që e kam bon një ikë shekhu dhe të thotë është haram. Inderua shekhë thotë, grupet e humbura në vendin ton, i humbin rinin dhe gjematet, me mendimet e tyre të gabuara dhe të devijuara nga islami, duke i nxjerrë në preekskursione. Cili është ligji i islamit për ekskursionin? Dhe shekhu thotë, bidat, haram, zbonë. A, sa bukur është ndërtu pyetja. Sepse ati intereson që me këtë fetva të këtij dietari të luftoj hoxhallarët e vendit ti. E merë këtë fetva, ta përkëthe në gjurë shqipe, ta fut në internet, ha e kupton, thot kush është filoni apo jo? Bidatësi, si që ka thonë filan shejkh? Këta e njërës me probleme, ose ndryshet të smur me ndorë, Allahu i rujt muslimanët për sherrit të tyne. Ato e shofin rrezik potencial që të organizohet një ekskursion me 800 musliman, mbahet ligjërat, falet namaz me xhamat, luhet futboll, hahet drek, mbahet fjalim për fejen e tjerë. Këta e njërë smur nuk janë
nuk mund të përjetojnë këto situata të tilla. Vet nuk i organizojnë dot. Vet janë të mefsht. Vet janë problematik. S'din të qeshin me njerëzit, s'din të bëjnë shaka me njerëzit, s'din të ulen me njerëzit. E si pasoj kanë fobi nga masat, nga grupi, nga grumbullimi. Edhe e duan ymetin për çar kokra-kokra. Sa atëherë kur nuk mlidhen. Dhe kjo në emër të menhexhit, kjo në emër të metodës, metodologjisë, menhexhi, ku dëgjon terma të mëdhenj dhe të bukur për Zotin e Madh, që s'ka Zot tjetër përveç Tij. As menhexhin se kanë kuptu, as metodologjin nuk e din se ç'do të thot, as fenë e Zotit nuk e kanë kuptu këta njerëz. Pse? Sepse gjithë meseleja të këta njerëz kanë nisë mrapsh. Atëherë fiksoje rregullën që thot, origjina në adhurime është ndalesa. A mund të fash në i loj namazit ti? Themi jo. Dhe e sa të cilësh argument që ky është namaz. Origjina në adhurime është ndalesa. Dhe e sa të vi argumenti që e lejom.